të cilin e falenderoj jashtëzakonisht shumë. Pastaj isha ndalë pak të mëmësia, kur mbeta dhe ndështa është një mesazh i bukur më ju japë dhe grave, nënave të reja, kur mbeta shtatzënë, ishte ndjenja më e bukur e mbotë. Nëna, do më thonë, vajza ma e ljumtra, nuk e pa përshkrushme, dhe nuk e di si me lindi ideja, gjatë shtatzënisë, gjdo më nxas, kërë zxaja nga gjumi, ja lëshoja në arit, do më thonë, bebit në barkë, këngën thesar pa emër i Joni Damaliqit. Edhe... Faleminderit shumë, faleminderit. U emocionove? Shumë, jashtëzakonisht shumë. Edhe kjo vazhdoi 9 muaj me radhë, pa e ditur askush, e lëshoja këngën. Kështu që kur linda, pas disa orëve, thash, hajt, t'ja lëshoj tash, pasi që kom lindë në orën. Edhe momentin... Vetëm pas disa orëve, po? Pas disa orëve t'lindjes. Edhe momentin që ja lëshova këngën, në orën i qeli sytë, filloj t'i bëj disa levizje, më do këthu se dojke me thonë, nan, e di këtë kong, e di këtë kong, edhe këshu që me këtë rëfim, duat ju t'ju tregoj, duat ju them, gjitha nënave që fëmija, zhvillimi i fetusit, dhe më thonë bebes, ka shumë rëll, me ndoj që ka shumë rëll të rëndësishëm, edhe nga gjendja shpirtnore, emocionale, se qësh jemi. Me ndoj ashtu. Shumë e mërtet, ndikon shumë. Ose që edhe kom bo si provë, nuk e di si me thonë. Më ka lindë vetë ideja ashtu. Në arë që është duke ty kjo kongë sot, kur e dhe gjanë? A të pëlqenë? Shumë. Më ndekë kemi praktiku kongën edhe kur ishte, dhe me thonë bebe, që nuk ka momente kur qajke, suratajke. Me këtë kongë, dhe me thonë gjdo herë, u qëtë sajke. Si një nullë ashtu të marrë me. Po, ashtu si lejpo një nullë, po ashtu. Okej, të rego ma shërën matë madhë që e ki bundu një herë, e që s'ja u ke të regu dërisat kur prendërve. Nëse ka diqka se, unë e di që t'je një djallë shumë edukum, edhe nuk bën shumë shërë. A ka diqka që pëtë bjën mend të tash? Jo, për momentin. Jo, për momentin. Nuk besoj asë ka, se unë mardhënjën me nërën tim e kom si shok shoqe. Zara. Edhe unë e mendoj që nuk ka, po ndoshta fëmit bojnë diçka që nuk nga të regojnë, ama për deri me sot mendoj që e kemi një raport, një qasje, edhe në ari, tha si kur shok e shoqe, bisedojmë shumë bashkë, komunikojmë, në si nënë e birë me rezerva, diçka, jemi shumë e kemi kontaktin. Hapon. Hapon si familje, po. Ja ke dhonë me një herë atë lirin që me u shpreje, dhe kur merë notat këqia ndë një herë, nuk e dija merë, ndë është të ne 4 shre aty këto. Ja. Jo, asa to. Dhe tash, po. Troll. Është shumë i panvarën, edhe në dëtyrat e shkollës nuk rëkan shumë nga ne. Dhe më thonë, ari i ban kresisht vetë dëtyrat e shkollës. Okej, kjo i bjen që është një djallë që e ka marë prej tash, se e thame dhe ma herët, po duket shumë maj madhë, se se duket po. Që e ka, po, a ke në i profesion për shefi në arë, që je duke e silë kështu në mendje, ose kure shre, atë loj profesioni, kje qef një ditë, halo, është herët, kime pasë edhe një ditë të tjera, po. Për qef e kam mu bo aktor, shumë kom qef, edhe këngëtor. A të shkonzoni heq? Edhe me ushtru pak, puhësh... Po, mirë. Okej, këtu e në shumë të mirë, edhe shkojnë shumë bashkë, kështu që besaj kur tritesh edhe pak i me të me... Me ndo një kurs, ndështë ta një herë për në kitarë, ose... Edhe Gjakovar Nifën, për aktorë ka shumë një orë, kështu që mundet në ari me trashegu. Ashtë më spekrytë bisedën, pa e për me më pak... Gjakovar. Na Gjakovar. Me shako, sigurisht se kom shumë mes Gjakovës, po... Ju e dini edhe këtë, në fakt ju vetës ja bëni këtu kartonitat, më sundi. Po, na kryesisht, Gjakovart, kritë kuën bojëm humor në logarin tonë. Fiks. Ka lënduar asë këndë, gjithmonë, po. Edhe gjithmonë e egzagjerojmë në këtë mënyrën e kursimit, dhe më thonë që në tamas sharë, ko prasli këtë e këtë fundit, kursimi është kulturë, por... I kemi hajgarë, shtosat, hajgarët në majët gjuhës edhe kështë që me njëherë po. E vërtit, keni shumë sensë humorit. Nëse mundet në arin,
A dhe në ishtës për hajgare, për Gjakovart? Po. A mundet me nga të regu, Blerona? A e dim se Gjakovart e kanë kafë shëpjake gjirafën. Gjirafën? Jo. Se nuk ka nevoj me ushqy se marrin për i kujshis. Gjafën e gjafën. Që këta e... Shka me arzhu mërë pa lidhje të ku një marrë të kujshia. Po të kujshia. E dhe zeqë me shumë, e bukur shumë. Më atuj një mesaj në fundë, edhe pse në fakt me zbisejtës pati shumë mesajë, cilat e di që ju drejtove edhe në nave të reja dhe zonjave. Po më atuaj një mesaj ka kjo puna e stilit, vajzave të edhe të Prishtinës, edhe Gjakovës, kretë Kosovës në përgjësi, për qëfar këshilla dhe ju kishtë edhe Andre Nusha për mërën se si vishë, nëse në një kritik krejt të vockëllë. Nëse ka, dishka që të karonë në sy. Nuk me ndoj që kam dhe një kritik, pasi që qëtash për momentin si vajzat edhe djamët për vishën njërë zakonisht bukër, ku shumë jemi kreativa shumë, ku shumë dizajnator për marim pjesë në përvendet të ndryshme, po përfaqësojnë edhe Kosovën, kështu që nuk mendoj që kam dhe një kritik për ta, po vishën shumë bukur, kështu që guxoni, vishëni bukur, bëni ato që eksperimentoni, po, se nuk dhe të që gjithë shka mund t'ju rri mirë, po eksperimentoni me trupin në ju edhe pse ju del diçka e bukur. Bukur, a ke diçka me thonë për fond, me përshëndit dika, a i ke premtu dikuj që ke me falenderu prej studios, ose me përshëndet jo? Dikon që për zamër që e kishëm edhe në shkullë që e për men. Ka e kemi në shkullë? Për zamër. A simpatia, ki? Jo. Jo, okej. Më dova me zikazën. Po ja respektojmë të drejtën në arit me full që ka të doj. Aj, falimderit që të ardhët, unë nuk në qa shumë. Shumë dhe për ftesën, knatësi, shumë falimderit. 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 Arë, shihemi kur të